shtator me referendum. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka shigjetuar sërish ish alatin e tij në qeverisje kryeministrin Berisha se po përdor politikisht votimin e tre ligjeve. Sipas tij, kërkesa për referendum me shefit e qeverisë është e pakuptim të pasi dihet vullneti i shqiptarëve pro integrimit. Ndërkohë që ne kërkojmë që këto tre ligje të votohen mundësisht që sot, vjen përgjigja që ne këto tre ligje do i votojmë në shtator me referendum. Nuk ka sens. Pse do të harxoj shteti miliona euro për të bërë referendum në gjithë Shqipërinë, ku asnjë nuk e kundërshton çështjen e miratimit të tre ligjeve. Unë besoj se Lëvizja Socialiste për Integrim, siç ka treguar përgjegjshmërinë e saj deri tani, do vazhdojë ta tregojë edhe në të ardhmen. Meta, i cili ishte në një takim me elektoratin në Bërxull, u ndal gjithashtu dhe tek nevoja e hartimit të politikave të punësimit si një nga problemet primare në vend. Prioriteti kryesor është punësimi. Të hapim vende pune, të krijojmë zona industriale, që t'ja bësh gati infrastrukturën atë investitorit, që dhe arrim punësimin, do të shikojmë si do nxisim investimet dhe si do favorizojmë ata që hapin vende të reja pune.